Pas protestave kundër ndotjes kancerogjene në Tetov, të cilët u mbajtën të Premten e kaluar, organizatorët sërish kanë paralajmëruar aktivitetet të tjera. Sipas një njoftimi të shkurtër të lëvizjes Eko Guerilla, bëhet e ditur se protesta e radhës sërish do të mbahet ditën e Premte në sheshin Iliria në Tetov. Motoja e protestës do të jetë ajër për Tetovën, ndërsa njëjta do të fillojë në orën 13 në qendër të Tetovës, kurse më pas marshi protestues do të përfundojë deri në rrethin në dalje të Tetovës, afër ish shtëpisë së monopolit. Ne nuk do të ndalemi deri te përmbushja e misionit ton për luftimin e helmimit kolektiv. Ne kërkojmë vetëm një ambient më të shëndetshëm për të gjithë, pa dallim etnive, feje, gjinie, moshe apo edhe përkatësia partijake. Ne do të radikalizojmë edhe më shumë protestat nëse qeveria vazhdon të tregohet e shurdhër për kërkesën ton që Jugohromi të instaloj filtra dhe të ndalë ndotjen që mbjell kancer. Ne nuk do të rrim të qetë dhe do të protestojmë ashpër derisa komuna e Tetovës dhe komunat përreth të mos gjidhin problemin e deponive të egra, që uazën frymën banorve dhe të mos regulojnë problemin e komunikacionit, që po ashtu paraqitet si ndotës i madh, thonë përfaqësuesit e Eko Guerillës, të cilët janë organizatorët e protestave kundër ndotjes në Tetovë.